Në lidhje të drejtë për drejtë nga Korça është gazetaria jon atje, Geralda Sali. Geralda, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Çfarë parashikon kjo marrëveshje dhe cilat janë detajet e saj? Mirëmëngjesi nga qyteti i Korçës. Në fakt, kjo është një marrëveshje e cila bazohet në vendimin numër 435 që ka të bëjë me procedurat e bashkëpunimit mes institucioneve të administratës shtetërore dhe konkretisht në këtë rast bëhet fjalë për Agjencinë Shtetërore të Kadastrës dhe Bashkitë e Qarkut të Korçës, të cilat pritet që nga data 1 shtator të nisin punën në teren. Sipas të dhënave që janë siguruar nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës, tashmë marrëveshjet janë të gjitha gati, janë përcaktuar grupet e punës, pasi në çdo bashki përkatëse do të ketë një ekip pune i cili do të asistojë më pas punën në teren për të lehtësuar procesin e legalizimit sa i takon ndërtimeve pa lejë në zonat urbane, por gjithashtu edhe në zonat informale dhe kryesisht bëhet fjalë për objekte banimit të cilat janë deklaruar tashmë si ndërtime pa lejë dhe pritet që të pajisen me lejen e legalizimit. Në fakt, sa i takon qarku të Korçës, në pritje janë rreth 3000 dosje të cilat do të shqyrtohen më pas duke nisur nga data 1 shtator, pasi prej disaj muajsh procesi i legalizimeve ka pasur një ndërprerje. Problematikat më madhore, sipas informacioneve që ne kemi siguruara, kanë qenë kryesisht në zonat rurale. Kjo për disa shkaqe, pasi ka pasur mungesë të dëshmive të trashëgimisë, akteve të qëndrueshmërisë, deklaratave notariale, pra në pjesën e dokumentacionit ka pasur mangësi dhe për rrjedhoi edhe procesi i legalizimit nuk ka pasur mundësi që të realizohej. Deri vitin e kaluar, në fakt, edhe në qytetin e Korçës, ka qenë duke u punuar me lejet e legalizimit në lagjen numër 4 të qytetit, por edhe në qytet në fakt ka pasur problematika sa i takon procesit të legalizimit përkasisht në lagjet 1, 2, 3, 11 edhe 12, kjo për vetë faktin se janë lagjet të cilat janë karakterizuar si trashëgimi kulturore dhe për të pasur një akses, po themi, dhe për të vijuar më tej procedura, duhej që të siguroj edhe një miratim nga Ministria e Kulturës. Gjithashtu problematike ka qenë në fakt, nëse mund ta themi problematike, edhe sigurimi i lejeve të legalizimit për banorët e fshatit Floq, pasi prej tërmetit i cili preku qarkun e Korçës në 1 qershor të vitit 2019 dhe solli dëme të konsiderueshme duke u shembur edhe një numër i madh banesash, 19 banorë të cilët rindërtuan më pas banesat e tyre nuk ishin të pajisur me lejë legalizimi, por fatmirësisht për ta procesi ka përfunduar, ata janë pajisur që prej muajit mars me këto lejë legalizimi. Ndërkohë me marrëveshjen e re pritet që të ndërhyjet në zona të tjera, do të jenë në fakt edhe bashkitë ato të cilat do të bëjnë koordinimin e punës, do të ndajnë zonat kadastrale ku do të nisë ky proces, duke parë ato të cilat janë më prioritare për të shqyrtuar. Geralda, si që ndoqme edhe nga kronika, janë afro 3000 dosje që presin për të shqyrtuar. Ju përkasin këto dosje periudave të ndryshme dhe janë faktor të ndryshme ato që kanë ndikuar në vonesa për legalizimin e këtyre banesave? Po, bëhet fjalë në fakt për dosje të cilat për banesa që janë deklaruar që prej vitit 2006 deri në vitin 2015, të cilat kanë ngelur pa shqyrtuar, duhet theksuar fakti se një nga pengesat kryesore në procesin e legalizimit ka qenë edhe mos sigurimi një informacioni të duhur, po themi, për vendodhjen e këtyre banesave, apo në momentin kur ekipi i punës ka qenë në teren, nuk kanë arritur që të kontaktojnë me personat të cilët kanë në pronësi, po themi, kryesisht banesa, mund të kenë qenë raste të cilët kanë qenë emigrant, po themi, jashtë shtetit dhe nuk kanë arritur të sigurojnë një kontakt me këta persona dhe përpasoi procesi është tyr, pasi ka disa afate kohore të përcaktuara se kur kryhet ky proces. Dhe në momentin që ky afat kalon, procedurat kalojnë në një moment të dytë. Në fakt të problematike në qarkun e Korçës ka qenë edhe bashkia e Devollit, e cila ka shënuar edhe numrin më të lartë të aplikimeve. Problematika në këtë bashki ka qenë për shkak të mungesës së listës 01, është një listë e cila në fakt përmban titull pronësie
të cilët kanë qenë të pamiratuar nga pronarët e komunave të asaj kohe, bëhet fjalë pra për aplikime të kryera para viteve 90. Ndërsa sa i takon bashkive të tjera, në bashkinë e Pustecit ka qenë pothuajse i përmbyllur në një kohë më të shkurtër, kjo edhe për vetë faktin të popullsisë e cila është më e vogël, po themi në këtë bashki të qarkut Korçës. Geralda, janë qytetarët ata të cilët bëjnë aplikimin dhe plotësojnë dokumentacionin dhe mundet të ketë ndërta ende familje të cilat nuk e kanë ndjekur këtë proces për të aplikuar dhe për të pasur më tej mundësinë e legalizimit të banesave të tyre? Në fakt, kjo gjë ka ndodhur në raste shumë të pakta, pasi pjesa më e madhe e banorëve të cilët kanë këto ndërtime pa lejë i kanë kryer tashmë të gjitha vetë deklarimet, pra kanë plotësuar dosjen me dokumentacionin e dur, thjesht janë në pritje, po themi, të marrjes në shqyrtim të dosjeve të tyre, sipas zonave të përcaktuara. Do të ketë një afat kjo fazë, Geralda? Në fakt nuk është përcaktuar ende një afat kohor i saktë se deri në çfarë momenti do të vijoj. Puna do të nisë nga data 1 shtator, do të jenë në teren grupet e punës, të cilat do të jenë të koordinuara midis bashkive dhe agjencisë shtetërore të kadastrës dhe deri në një moment të dytë kur ne do të kemi një informacion të plotë se sa do të zgjasë i gjithë ky proces. Mirë, Geralda Sali, faleminderit për të gjitha këto informacione që ndave me ne.